Boris Johnson mendohet se do të jetë pasuesi vitin që vjen I NATO-s dhe do të pasoj Stoltenberg I cili ka akoma mandatin aktiv. Në fakt, mediat e ndryshme botërore më prestigjozet kanë cituar emrin e Johnson, ndërkohë shumë eksponentë të rëndësishëm brenda Partisë Konservatore kanë cituar emrin e Johnson se ai do të jetë pasuesi. Në fakt, ka qenë edhe një konfirmim I bërë, por ende nuk ka një reagim zyrtar nga vetë Johnson për këto, mund themi thashe theme që qarkullojnë në mediat botërore për të kryesuar NATO. Këto zëra janë konfirmuar mes ditën e sotme për The Telegraph se ai do të jetë dhe do të kryesoj NATO, ndërkohë që vetë aktiviteti mund themi politik I Johnson ka qenë shumë aktiv kohët e fundit, rikujtojmë mbështetjen që ai I ka dhënë homologut të tij Zelenski në Ukrainë, por edhe Finlandës dhe Suedisë që bëri takimet kokë me kokë me krerët e këtyre shteteve për të kërkuar ata antarësimin në NATO në një kohë që agresioni rus po rritë ditë ditës në Ukrainë. Duhet theksohet gjithashtu se që Boris Johnson të marrë kryesimin e NATO-s vitin që vjen për të pasuar Stoltenberg, I duhet një mbështetje shumë e madhe nga vendet anëtare të NATO-s, por edhe vetë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kryeministri Joe Biden dhe presidenti Joe Biden ndjes. Ajo që duhet theksohet është fakti se një mbështetje shumë e rëndësishme që I duhet është edhe ajo Emmanuel Macron, ndërkohë që zërat kritik thonë se Macron nuk do të miratoj dhe nuk do të votoj për emrin e Johnson në krye të NATO-s. Mbetet për të parë deri vitin që vjen dhe nëse do të kemi një reagim zyrtar nga vetë Boris Johnson.